Java e pare mësimit për vitin e ri akademik 2021-2022 u ka kryuar mundësi të gjithë studentve të vaksinuar dhe të pavaksinuar që të ndjekin leksionet në auditore. Ndërkohë që duket se javën tjetër do të merret një vendim për këtë çështje. Pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu në këtë ditë të para të vitit akademik, studentët duket se ndodhen në dilema për të bërë apo jo vaksinimin. Të pyetur shumë prej tyre refuzuan që të përgjigjen në lidhje me këtë çështje, ndërkohë që të tjerët duket se janë në dilemë. Disa prej të intervistuarve u shprehen se e kishin bërë vaksinimin në rrethet e tyre, ndërkohë që të tjerë shprehen se nuk kanë garancinë ndaj dhe nuk janë vaksinuar. Jeni vaksinuar? Po. Në cilin qytet e keni bërë? Në Dvor. Ke jeni vaksinuar? Po. Dozën e parë. Ku keni bërë vaksinimin? Në Korç. Ku e keni kryer vaksinimin? Te Anç. Jo. Po pse? Është kusht për të hyrë në auditor? Po s'kam mbrojtje. Ja. Vitin e kaluar, studentet e UAMD-s kanë kaluar një vit të vështirë akademik, ku si pasojë situatave të vështira me Covidin, një pjesë e mirë e vitit shkollor u zhvillua online, ndërkohë që shpresohet që ky vit mos i largojë studentët nga auditorët.